Horoskopi ditor për datën 7 Mars 2024. Parashikimi astrologjik i huive. Do ta nisim me shenjën e parazodiakale. Dashi. Besojni intuitës suaj kur bëhet fjalë për projekte personale, edhe nëse nuk keni një precedent këto lloj punësh, kjo nuk do ju shqetësoj. Jeni një pioner nga natyra, të krijoni vet rregulla ju pëlqen. Demi. Dëshira për të dë vërtetën dhe pa anë shmërin definon gjithë shka që u bëni. Kur hasti në fakte, janë në kundrë shtime bindje tuaja, të regoni të gacën për të ndryshuar me që keni. Bia këtë, rritja e të njohërve tuaj do tjetë duke u shtruar me rrugën e mundësive për të gjërat më të mira profesionale që mund të keni. Sën kjo është pak për e sigur që gjithmon do të keni aftësin të mësoni shpejt. Gaforja Vendosja drejtësis për një vendim të gabuar do tjetë një përdorimi mirë i kohës tuaj. Tipat nervos do t'ju dekurajoj që t'keni mos kërkuar të fliste me pushtet. Luani Një projekt të rheqës kërkimi do tjeti do dobishëm dhe do tjeti në kërkim të fakteve që të shëndrojnë të fshehura dhe disa njerës do të ndjen të kërcenuar nga gërimime tuaja për informacion. Virgjëresha, ju keni shansi që të ndërmjet një debat pasionant, duke që në mes të kësaj beteje, do të arini që të ndani faktet nga trillet. Pas i gjërat janë vendosë në vitë të drejt, palët do t'je në gjëndje që të zidhin mos përveshje. Peshorja, bëni një moment të mirë duke mos shkuar të garderoba i dhe për të iqo shafet i gjitha veshjet, të cila duke ju bëjnë më dhe se keni veshër kur, të i pa më shqirë për kohën që bëni pastrima. Akrepi Hyri në një kompeticion do tjetë pak friksuese, por argotuese, ndoshta do të zhgënjen nga rezultati nëse ndodhë kalojnë i tronditjen. Shigjetari Të punonin nga shtëpia do tjetë të bishme, do ju përshej që tjeni në kontrol me banesën tuaj, të regulonit temperaturën dhe të ullin në i kariget rratëshme, të përshëndrojnë i plotësisht të detyra tuaj është kritike. Britsjapi, është koha e dur për të shqyrtuar disa dokumenta. Organizoni gjithë gjë nga mendja juaj që është e qetë. Kur përballeni me klauzola ose fraza konfuze, rrethojini me rreth të kuq. Ujori, negocimi një se i si. një marrëveshje fitimprurse do të jetë kënaqësi. Kënd vështrimet tuaja inovative do të bëjë një figurë shumë të mirë. Ata vlerësojnë gatishmëri për të punuar me ju. Bëni gjithmonë biseda miqësore dhe mos u turiqni nga temat pasionante peshit. Të shpejt një tuaja do t'ju ndihmoj për një alians të fuqishëm, keni një qasje shumë profesionale në gjërave. Si pasoj do t'jetë dhe gjëndi që të shprejt dhe shqetsimin tuaj si duhet në lidhje me problemet që keni asur rungës. Duhet të shfrydzoni faktet qëtsisht dhe objektivisht. Një zidhje dur do t'jetë rungës.